Në nenin 25 që shton pikën 51 fraksion 1 pas pikës 8, shtot pika 9 me këtë përmbajtje dhe lexoj. Vendimet e Këshillit të Ankesave, sipas këtij neni, ankimohen në bordin e AMA-s sipas parashikimeve të këtij ligji. Vendimet e bordit të AMA-s ankimohen në gjykatën administrative të shkallës parë Tiranë. Hedhim në votim amendamentin e paraqitur nga zoti Balla me elektronikë, lutem. Vazhdo votimi. Bushka Gjafa. Mbyllet votimi. 86 pro, 8 kundër, 4 abstenim. 25 pro kundër abstenim, miratohet. 26 pro kundër abstenim, miratohet. 27 për kundër abstenim, miratohet. Para se të kaloj te nenia 28, kemi përsëri një amendament paraqitur nga zoti Balla. Fjala për juve. Edhe këtu në nenin 28, që shton nenin 53 fraksion 1.10, riformulohet me përmbajtjen si më poshtë vjen. Pika 10, vendimet e Këshillit të Ankesave. Sipas këtij neni, ankimohen në bordin e AMA-s sipas parashikimeve të këtij ligji. Vendimet e bordit të AMA-s ankimohen në gjykatën administrative të shkallës parë Tiranë. Hedhim votim amendamentin e propozuar dhe të paraqitur nga zoti Balla me elektronik, lutem. Hapet votimi. Mbyllet votimi.